ma në asnjë mënyrë. Ajo frymë bashkëtese dhe shpirti sipërmarrës që shqiptarët njësoj si hebrejt e selanikut, edhe pse këta të fundit me më shumë fuqi, me më shumë dominancë, i mbashtuan këtij qyteti. Kush kujtohet sa e si duhet për e Gërshanin Ali Pasha Tepelena, që vuri rend dhe vuri dinjitet në këto anë, duke ndëshkuar me repsin më të madhe çdo akt agresioni fetar të shumicës politike ndaj pakicës. Ishte pikërisht ai Aliu nga Tepelena që sankcionoi me firmën dhe me vulën e tij se çdo keqbërës musliman që guxonte të prekte një murg ortodoks varej në vend. Kush kujtohet si dhe sa duhet për kulturën e dialogut dhe shëmbullin e paqes kultivuar mes feve dhe etnive si një kopësht i bukur në zemrën e këtij qyteti, ku kontribuan me ujitjen e lutjeve dhe me forcën e shëmbullit tyre, jo vetëm brënda, po dhe jashtë të qeve, edhe të shumëduruarit bektashit e Shqipëris. Kush i kujton rëfenjat e autorit dëshmitar të librit Lamtumir Selanik për shqiptarët që ndanin pusin e përbashkët me turqit, me grekët, me armenët dhe me gjeorgjanët, dhe që shpëtonin në shtëpitë e tyre bullgarët e lahtarisur nga frika e zhdukjes atyre kur askush nuk i donte më afër. Për popullsin në ekspansion të mesjetës që s'donte t'ia dinte për dallime etnike, Selaniku konsideroi si qyteti i Fronit. Këtu në Selanik u fortifikua perandori bizantin Manueli i dytë, paleolog, dhe nga këtu ai u bëri qendres vërshimeve aziatike në shekullin e 15. Për grekët dhe gjithë ortodoksët, jo vetëm grek, si vend preje dhe venerimi i Shën Dimitrit, Selaniku është emëruar qyteti ortodoks. Hebrejt e kanë quajtur Selanikun mëmën e Izraelit, ndërsa Frank Bardhi shkoi deri aty sa në fjalorin e tij të famshëm të 1636-s e quajti Selanikun qytet të arbrit. Po për ne shqiptarët, Selaniku mund quhej padyshim qyteti i mundësive, dhe historia e tij sot për ne mund quhet një libër mësimi për si duhet jetë e ardhmja e përbashkët e shqiptarëve, e grekëve dhe e të gjithë atyre që kanë pasur bekimin të lindin në ndjellin e Evropës. Mos e harroni asnjëherë se si të gjitha etnitë e tjera që e kanë populluar dhe e kanë bërë Selanikun atë botë më vete plot fuqi të rejsen shekuj, ne kemi këtu edhe muret tanë të lotve, ne kemi këtu edhe dëshmorët tanë. Vërtet s'ka mbetur më asgjë nga varrezat e hershme shqiptare të këtij qyteti, por i pashlyer do të mbetet në jetë tjetëve gjaku i dëshmorëve nga dy skajet e Gegriz dhe Toskriz që u martirizuan në këtë qytet. Dhe nëse shteti shqiptar është kujdesur në të kaluarën që të riadesoi eshtrat e Asan Prishtinës nga Kosova dhe Themistokli Gërmejit nga Korça, i paskalitur ka mbetur akoma memoriali një tjetër korçari, Spiro Kosturit, një ndër ata të shkëlqyshmit e trungut ton, të cilin komuniteti i sotëm shqiptar i Selanikut në radhë parë nuk mund ta lërë në arres, dhe për cilin çdo shqiptar i Selanikut duhet ndjehet shumë krenar. Me Stambollin dhe Bukureshtin bashk, Selaniku formon dhe një trekëndësh të artë të lulëzimit të letrave shqipe dhe të misionit gati fetar
të rilindjes sonë kombëtare. Ishte koha kur shqiptarët që merreshin me politik nuk linin pas kulturën dhe kultivimin e qytetarisë. Këtu me shtypshkrojnë mbrojtësia të Kristo Luarasit dhe me botimet e shumta të tij. Këtu edhe me bekimin shpirtëror të një personaliteti si Galaktion Turtulli, i vetmi oshënar shqiptar në lavrën e madhe të malit Athos, jo larg Selanikut, i cili vdiq duke përshpëritur duajën e Athen. Këtu edhe me çetën e studentëve shqiptar të Selanikut, e cila zuri fill në bankat e shkollave të qyteti dhe ka mbetur çuditërisht shumë pak e njohur. Por habitesh kur mendon se emrat e antarëve të saj janë gjendur bashkë në Selanik në vitin 1912. Ali Fortuzi, Bilal Nivica, Dervish Hima, Qazim Puto, Bedri Toptani, Jonu Stafaj, Sali Gjuka, të mbështetur nga një tjetër shqiptar i madh, po dhe ai i harruar Zia Dibra, këtij qyteti të mundësive, gjithmonë i rrezikuar nga zjarret, si një zjarr për shembull i vitit 1917 që rrënoi aq shumë sipërmarrje shqiptarësh bashkë me të tjerët, ishte, siç u thash, një shqiptar, ai i cili i shmangu zjarin më të kopshëm, zjarin e luftës, që qytetit mund ishte lën stigmatat pashlyshme. Ishte kolonjari Hasan Tahsin Pash Mesareja, komandanti i fundit Osman i Selanikut, që në vitin 1912 e refuzoi logjikën e shfarosjes mes ushtarëve të tij dhe grekëve në afërsi. Ai e dorëzoi Selanikun pa luftë për të shmangur vuajtjet shenjëzore dhe rënimet e një përballje të egër me fund të paracaktuar. Hasan Tahsin Pash Mesareja bëri gjën e drejtë, duke u mohuar e prorëve të vet mundësinë e një revanshi të kotë dhe kundërshtarve lavdin e një lufte shkatrimtare të fituar me gjak. Dhe kështu ai i kurorzoi si nga vjimtar të vërtet Selanikasit, që dhe sot e kësaj dite shohin tek ai një humanist dhe një njeri të drejtë. Për sa bëri me humanizëm dhe me drejtësi, pasha i shqiptar u shpërblye me dënimin me vdekje. Por ai i dha Selanikut shansin të vazhdon të jetën e qytetit mundësive të paqes dhe jo të shkatroj e të kthej në qytetin e fantazmave të luftës. Po sa e sa shqiptar pa emër të shkruar apo dhe me emër të fshirë t'i nxisht në librin e historisë e pan dhe përjatuan Selanikun si një qytet mundësish. Po thuaj se e tërë të skria dhe po ashtu një pjesë e mirë e shqiptarëve grek. E me sa syresh është krenuar vetë Selaniku deri dje. Sot këtë nuk e dim, s'mund ta thot askush. Prandaj dhe shumë kush në ditë të sotme mund të mendoj se prania shqiptare këtu ka qenë dava mira e mira anonimësh të punëve të vogla, që gjithsesi dhe ata nuk mund të shpërfillen në asnjë mënyrë. Sidoqoftë, unë nuk kam ardhur këtu që të ripërtyp bashkë me ju historinë e jashtëzakonshme dhe posaçërisht komplekse të këtij qyteti. Në funksion të kurfar qëllimi politik, larg qoftë, dhe në asnjë mënyrë në kërkim të ndonjë kundërshtie të radhës për këndvështrimin tonë të historisë. Përkundrazi, me gjithë sa po them në homazh të një pjesë të varrosur apo të hedhur si prapa krave të historisë së mahnitshme të qyteti, historia e një Europe pararendse e Europës Bashkuar të shumë shteteve dhe gjuve është pikërisht domosdoshmëria për ta parë historinë
me syt e të ardhmes së pandashme mes Shqipërisë dhe Greqisë.